أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، falenderojmë Allahun Xhelaluhu, i cili na mësoi edhe sot të jemi së bashku edhe të përmendim Allahun Xhelaluhu, se nuk ka shtëpi për shtëpive të Allahut, në cilën lidhen disa njerëz edhe një popull që përkujtojnë Allahun vetëm se me ta, bashkë me neve, domethënë, ulen edhe engjujt e Allahut Xhelaluhu, na mbulojnë me krahët e tyre edhe zbret mbi në mëshirën e Allahut Xhelaluhu. Allahu Xhelle Xhelalu ka shumë mundësi që t'i falë ata cilët ulen nëpër mezhliset ku përkujtohet emri i të madhit Zot, fjalët e Kuranit, fjalët e profetit alayhi salatu wasalam. Sot me lejnë Allahu Xhelle Xhelalu do të nisim disa tema që janë tema shpirtërore, tema të bukura, tema të prekshme, tema domethënë që për cilat kemi nevojë të gjithë neve. Unë i pari, në radhë parë që po flas, gjithashtu edhe gjithë secili prej besimtarëve dhe besimtarëve, kush më shumë, kush më pak. E qëllimi jo nga mësimet, vëllezër të nderuar, është që neve të plotësojmë vetveten tona, të rregullojmë shpirtin, të rregullojmë, domethënë, zemrën. Karshi Allahu xhaleshanu, po edhe karshi besimtarëve, edhe besimtarëve. Ai i cili e pastron nefsin e tij, e pastron veten e tij, padyshim, siç thot Allahu xhaleshanu, qad aflaha man zakkaha, është i shpëtuar ai i cili e pastron shpirtin edhe nefsin e tij. Sot me lejnë Allah Gjellë Gjellalu dhe të vazhdojmë një varg temash që janë shumë të rëndësishme. Pse janë të rëndësishme? Janë të rëndësishme sepse kanë të bëjnë drejt për zdrejti me imanin, me besimin. Dikush kujtojnë se vlazëria ose dashuria për muslimanin është çështje morali, çështje edukate, çështje etike. Ndërkohë që neve feja jonë e madhe në mëson se dashuria për besimtarin edhe vlazëria është çështje e zbritur prej qiellit, është çështje e besimit. E ka vendosur Allahu Xhelle Xhelaluhu librin e tij, gjithashtu me të erdhjet e profetit alayhi salatu wassalam. Prandaj nuk ka fise, nuk ka prejardhje, nuk ka ngjyrë, nuk ka pasuri, nuk ka pozitë dhe post, por ka një ajet që është shumë i madh për cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu thotë inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, neve ju krijuam juve, thot Allahu Xheleshanu, nga një burrë dhe nga një grua. Gjithë e keni përardhje nga Ademi, si i zilli, si i bardhi, si i kuqi. Si ai që është i pasur, si ai që është i varfër, nëna dhe babai i njerëzimit kush janë? Ademi alayhis salam dhe Hawaja alayhis salam, për paqja e Zotit qoftë me ta. Në momentin që gjithë kemi përardhje nga një babë dhe nga një nënë, atëherë pse duan dallimet që ky është më i mirë? Absolutisht nuk ka. Prejardhja është një, të gjithë jemi të barabartë, më i nderuar dhe më i mirë tek Allahu xhaleshan është më i devotshëm. Njeriu ecën me devotshmëri, ecën me vepra të mira, edhe me asgjë tjetër përveç këtyre. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam ç'a thot? Thot lejen tehjenna aqwamun yaftakhiruna bi abahim alladhina matu inma hum fahmun min jahannam. Zoti na ruaj, na dhjetë hasan, pra na dhjetë mirë. Është hadith i saktë, hadith i vlefshëm që përdu argumentu tek Imam Ebu Daudi, thotë, do të ketë, thotë, njerëz të cilët do të ngurren me baballarët e tyre, do krenohen me baballarët e tyre, megjithse nuk kanë qenë të devotshëm, po do jetë kriter matës prejardhja. E thotë profeti alayhis salatu wassalam, ai i cili ve prejardhjen pra përpara të gjithë tjerëve, këto thotë Zoti na fal, Zoti na ruaj, neve inshallah Zot mos jemi për tyre, këto thotë do të bëjnë prush në xhehenem, Allahu na ruaj. Atëhere, neve nga ka mësu islami feja jonë me shembujt qarë. Ebu Gjehli, që thote? Thote, unë thot jam nga fisi Kurejsh, ishte pasanik, ishte nga familje nderume në atë kohë, por se në momentin që a i nuk besoj fjallën La ilaha illallah, edhe në momentin që a i nuk ju dërzu Allahu që kesha më të reguj dhe voqën, Allahu na tregoi që përfundimi i tij ishte pra atje ku ishte në shkatrim dhe në xhenem. Ndërsa kemi një model tjetër, kemi një shembull tjetër për t'i krahasuar. Bilali radhiyallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Çai ishte zezak. Ishte
nga Afrika me origjinë, ishte sklav, ishte një I thjesht që vite nga një familje e thjesht e rëndonë për nga shtreshat e shoqërisë, pra, ashtu si që masin jo besimtarët. Me gjitha të, në momentin që besoj Allah, në momentin që ju dorëzu fjallës la ilaha illallah, kjo fjallë la ilaha illallah ngre robin peshë. E kur hyke fjallë la ilaha illallah, dhe gjithë barazohen edhe bëhen vdesër, prandaj ajo bë zotëri prej zotërive. Prandaj Omeri radhiyallahu anhu çfarë thotë, Zoti qoftë I kënaqur me të. Thotë Ebu Bekrin Sejiduna a'taqa Sejidena. Ebu Bekri thotë zotëria jonë, Ebu Bekri, lavdrohet Ebu Bekrin, ishte ai I cili liroi pra I dha lirinë zotërisë tonë, Omeri. Thotë për Bilalin, I dha lirinë zotërisë tonë pra Bilalit radhiyallahu anhu. A dini ju vëllezër nderuar që ky Bilali që ishte sklav, çfarë thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam për këtë? Thotë o Bilal thot, çaj duke vepruar thot, se un thot po dëgjoj thot zhurmën thot, e shapkave tuaja thot xhenet. A kuptoni domethën Bilal radhiyallahu anhu midis gjithë sahabëve të tjerë, profeti sallallahu alajhi wasallam thot jam duke ligjuar zhurmën thot e të mbaturave domethën në ale ke shapkat e tuaja xhenet. Thotë e dërgu mi Allah, që e nuk e bëmë, thotë. Vetëm se thjeshtë, thotë, sa herë që marë avdes në çdo orë të natës apo ditës, nuk e kaloj avdesin, thotë, e marë formën më të mirë, edhe thotë, falë dyre katë namaz bas avdesin. E dhe thotë, kjo është ajo vepër, thotë. Kjo është ajo vepër. E morë edhe I fajtë, sotë vlajim, e morë I dobi, që sa herë që të marë është avdes natën nëse ditën, sa herë që të marë është avdes natën nëse ditën, Po ta mundsoj Allahu Xhelashanu ta marrësh me kujdes me përqendrim dhe të falësh dy rekat, atëherë ka shumë mundësi që edhe ty të dëgjohen ato zhurmët e shapkave të xhenet, pra të shkelësh atë në xhenetin e Allahut Xhelaluhu siç shkeli Bilali radhiyallahu anhu. Gjithashtu neve kemi një model tjetër, kemi një shembull tjetër Selmanin. Selman el-Farisi ishte pers, nuk ishte nga Arabia. E ke parasysh neve sot këtu në Tiranë jetojmë. Dikush për shkak të thotë, "Ma na kanë ardhur të ardhurit, na kanë ardhur, na kanë ardhur." Po pse si kujtoni ky? Kjo nuk ka qenë edhe më përpara. Erdhi ky thotë nga Persia, thotë mes të arabistëve, edhe do më bë dikushit. Bile të ato që janë musliman, këto gjona janë shumë theksume. Atëherë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë, "Selmanun minna ehli al-bayt." Selmani thotë është prej nesh të prej familjes time, a ishte prej familjes profetit alayhis salam, që lidhje kishte nga Persia me të dërguarin e Allahut. Megjithatë profeti sallallahu alaihi wasallam e ngriti Selmanin dhe thotë e trajtonte pra sikur ishte prej ehli beytit, prej familjes profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhalla xjalaluhu duke dashur që vllazëria tjetër e shenjtë dhe të ruhet, Zoti na ruaj dhe Zoti na bashkoj. E zbriti qartë Kur'anin famlartë dhe dha shembull të madh. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bashkohuni të gjithë mbas lutjet e Allahut edhe kur mos u përçani. Wa dhkuruni emrat Allahi aleikum idh kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. A nuk e kujtoni juve begatinë Allahut që ju ishit përçan, juve ishit në luftë me njëri tjetrin. E Allahu që në shanë dërgoj islamë, dërgoj fene dhe u bashkoj juve, ju boni vlezër, ju gjyti vlezër. Pse zbritën këto ajete? Në kohën e profetit Ali Saradu Sram Medine, kanë qenë dy fise, Eus edhe Khazrëq. Dy fise arabe, të cilat para se në arë profetit Ali Saradu Sram Medine, luftoheshin me njëri tjetrin për terrene, për interesa, për teritorët, vriteshin me një kishin luftra. Dë vazhdushme, erdi I dërgu një Allahu që thamë. Falet gjaku, gjaku I parë që falet është gjaku gjaxhajtit, hiqet kamata, bohet kjo, plazrojnë besimtarë, ndërtohet xhamia, veprat, kamo, u hapë faqere, hikën këto gjonat e përparshme. Tash jemi vlezër musliman, nuk mundet muslimani me vra muslimani, nuk mundet muslimani me hyn hak muslimani. Një qifut, I fes tjetër, se kishtë edhe fise qifute, edhe ky bashkim, Vedëm atyre pra qifutve nuk I interesote që ishin Medina. Sepse ato vjetoshin duke u përplas të dy fise, vjetoshin. Her me këto e her me ato, fitoshin këne, fitoshin anë, si që më bëjt dikush pra që do me përfitu në moment që shef që kanë konflikt dy parë. Zotin arë. Atëhere, një qifut shkote dikush nga fisi Eus,
që po qëndrote atyë dhe thot, o vllai im thot, o ti thot, a nuk i kujto thot, kohët e po përparshme thot, se si fisë jot kanë qenë burra trimë, kanë qenë njerëz thot që nuk i bote syni thot, e kanë qenë njerëz që e mbrefshin shpatën, e boshin kështu, e boshin duke i kujtu kohët e xhahilitit para islamit. Edhe një nga fisi Hazreç, po për këto ishin shkruajt vjersha të tëra, për herojt e më përparshme, e legjenda, u thurshit, atëre thot, atë kujtohet në i gjo, thot, a këta dhe filloj duke i kujtu vetat të vjershat e më përparshme. Aty u përmente daja këtit, gjaja këtit, vrau halën e këtit, vrau këtë, vrau vlajnë e këtit, vrau tafemin e këtit, fisi këtit e mundi këtë, dhe i sa fillon duke i përmente, edhe fillon duke ngrit gjakrat e njerëzit që ishin aty. Këto që ishin nga pisi jos, e harun islamin për një moment, e harun që janë vlezër musliman që i kalon mrapa këto dhe filloj shejtani duke punu. Deri sa fillon kush jeti kush jamun, kush jeti kush jamun, fillon konfliktet midis sahabe, midis shokve të profetës asrem, deri sa vë gjëleshen shpata, du reshtun njerës, njërën i tjeri, o e, usë hajtë një shpet, jetri, o hasër, së hajtë një shpet, për një moment filloj duke, që duke pjasë kufta prapë. Tregohet se kur i kanë ardhë profetit Alej Salatu Sram i tregu që janë duke u vra muslimanët, ka dal nga shtëpia me një herë duhet zbat, pa i vesh shapkat akoma, edhe duke vull gjyben rrugës, duke e vesh atë pra robën e sipërme, duke e vesh rrugës, duke i me të shpejt. Deri sa futes midi safëve, elhamdulillah, kapi situatën, futet midi safëve, edhe fillon profetit Alej Salatu Sram duke i thonë, o një njërës thonë, a nuk ishit të hungur, e unë erdha, thot, ju udhëzoj Allahu Gjeleshanu në mund. Doni mu këti prapë në humbje, thot, pas ju udhëzoj Allahu Gjeleshanu në mund. A nuk ishit, thot, juve përqame, ju bashkoj Allahu Gjeleshanu, me i mirësi shumë madhe se juve kishit vetëm humbje, e kishit vetëm dome nga njëri tjetëri, e hikën këto, o. A nuk ishit juve, thot, që luftoshit njëri tjetëri, në Allahu ju vlasëroj, thonë, po, u këthilu, po, thot. Ojtër më një atavë. Atere i thonë profetit se nga dharë një zemë, e lesë të dhimu. Po mirë dhe tuna, jam tu akoma prezent, apo kam iku, kam vdek, kam iki Allahu. Po i thonë ojtër më një atavë, ti e prezent. Po mirë thonë, shpatja thonë, nuk zbret thotë akoma thonë, nuk vazhdojnë akoma shpatja që të më zbrezi prej Allahu të gjeleshanë. Po thonë ojtër më një atavë, atere thonë, qa është kja thonë? I dërgu me Allahut këtu. Shpatja zbret prej Allahu, ndërsa juve thot doni me vrajnjim një njërë tjetër, doni me luftu një njërë tjetër, atëherë thot nuk lejohet kjo thot. Qa me këthjelon, hiku, largu shejtoni, erdhi e vërteta, edhe fillon që t'i dhullin shpatja duke qajtë, duke u përqafu me njërë tjetër, duke i kërku havaldiku njërë tjetër, se për i qikë që duke u kohë kasat mona. Për i qikë që duke u këthy besimtarët prap në ignorancën e parë. Pra ndaj thot, Allahu Gjeleshanuhu thot, o ju që keni besuar në ajetin për juas, in të tijo të rikha minë ledhine utul kitabe e rundu këmbate një mani këm kafirin. O ju që keni besuar, që fse juve dhe të ndiqni e dhe të pasoni në një prej ehni kitabit, prej feve tjera, juve dhe të këthejni mosbesim. U e kejfe të këfurun. E si mund juve të këthejni mosbesim? Si mundeni juve të këthejni kufër? Si mundeni? Si mundeni juve të luftoni njëri tjetrin? Si mundeni juve të përçajeni me njëri tjetrin? Si mundeni juve që t'i boni dom njëri tjetrin dhe t'i hyni në hak njëri tjetrin? Gjona që këta avash, avash, juve ju qenë, edhe ju qenë si që bëjnë ato të feve tjera, pra ju qenë pa besim. Po që se robin se kontrolo vetën, dire aty shkonë. Atëhere, kapon i fort për litarin e Allahut. Kush është litarin e Allahut? Dikush për djetarve të Kuranit, thot, tefsiri thot, litarin e Allahut është feja Allahut. Dikush thot është profeti së Allahut. Dikush thot është Kurani, pra, Islami, profeti Kurani. E vërteta është që të gjitha këto janë litarin e Allahut. Që të gjitha këto janë litarin e Allahut. Neve sot fejën e kemi, librin e Allahut e kemi, veprën e profetit Alejhi Salatu Vesselam e kemi, me gjithë se i dërgumi Allahut, ka ndru jetë dhe ka shku tek Allahut, po veprën e kalon të freskët si kur me qenë gjallë, gjitha i kemi ne. A nuk janë midis nesh, kush do, e shef edhe e gjënë me lejnë e Allahu Gjelle Gjelalu. Për para, nga dishmën në arabik njerëzit ishin të parë, ishin të asirë të plotë. Do shifshe që vriqin, dhënoshin, i fort i hatët doktin, deri në atë gradë sa që i kishte fut zullumi dhe i kishte fut shëjtani, deri në atë gradë sa që edhe fëmijët e vetë i varosin gjallë. Allahu Gjelle Gjelaluhu, njerëzit
këto njerëz që kur ishin pa mjetpar të dukshin vrazh, që të dukshin të marrur, këto njerëz që të dukshin pa pikë rregullit dhe pa pikë sistemit, çai boni Islamit. I ngriti Allahu xhaleshan. Edhe i boni me këtë grad që po themi neve pra, që të boshin vlezër me njëri tjetrin. Sepse këtë gjë don Islami dhe don feja e Allahu xhalla xhelaluhu prej nesh. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Thot Allahu xhalla xhelaluhu. Allahu është ai i cili dërgoi një profet prej tyre, në mesi i tyre, që ti pastroj shpirtrat e tyre zemrën, ti mësoj atyre librin shpalljen e Allahut, edhe urtësinë për traditën profetike, edhe pse ato më përpara ishin në humbje të qartë. Omeri, kush ka qenë Omeri? Omeri kur kalonte në rrugë përpara, njerëzit nuk e shihnin dot se thotë pse shef shkëmbën. Kur kalonte Omeri radhiyallahu anhu përpara, gjithë ndroshin rrugë, nuk i dilshin dot përpara se ishte i ashpër, ishte i vrazhë. Mund të ngatrot edhe kokë dhe nuk kishin dhe atërë, se s'ka qenë sësot që ka shtetë dhe të fillohë verifikimi, fillohë jetimi, atërë të vriste në një më thuthe me një kanal edhe posë që i zodi dhe mbrojt vetën tatë, atërë i kishën përfundimin. Ka qenë rëmuj. Atërë Omeri radhiyallahu anhu, ky njeri ka qenë vrazh dhe ka qenë ashpër. Thotë, Wallahi, innahu lejadullu alejje lejnë, i dha të dhekri ku ehni fillah, ka e të menë në sabahi, uani, ka më shumë kalilej. Ky Omeri vrazhë që ja zguti Allahu zemrën në Islam, që kjo fejë madhe e ndroj edhe e zguburoj, thot, për Zotit, thot, ka i herë, thot, më zgjatët aj shumë nata, thot, edhe mduket aj që gjatësa që me zi presë që të vi sabahu, thot, të vi me gjesi, që të kapë, thot, në i vlajnë tim, thot, që e me nëjnotë, thot, që ta përshafoj edhe i herë, thot. Aj shumë ishte lidhë zemra me vlezit musliman këti që të vriste kohë më përpara. Allahu Gjeleshanu thot, wa ellef e bejnë e kulubihim. Allahu është aji cili hodhi dashuri zemrat e besimtarve. Si kur ti thot tjepje të gjithë që ka si përfaqja tokës, nuk ishe për t'i bashku në njëherë besimtarve. Po është feja Islamit me mrekullineve, me bukurineve, për ato cilët dun me kuptu Islamin edhe dun me ju nështu Allahu Gjeleshanu që i bashkon besimtarve dhe i bashkon zemrat vetvetiv është formula Allahu. Nuk mundet a i cili është musliman edhe thot besoj Allah, që të përçaj, ose të bëhet pra i vrasht, ose i asht, dhije pra se dopsin e karobi, nuk e ka Islamin. E nëse njeri ju të bëhet musliman të mamë të dërsohet Allah, u gjeleshan të mamë, ashtu si që duhet, pa tjetër vlazëria pra dhe tjetë gjëja ma shumë. Pse i thot Allah, u gjeleshan, si ku t'ja përsh gjitha ka toka? Po më fosat, si ku t'ja përsh gjitha ka toka? Do t'ja përsh Bilalit 5-10, se këshu e menon. Atëherë do japë është jetë këti qimë, dhe i gjeli atër e Bilal, po mirë, po këti pëse i dhaj qimë, që është këtë nukët? Po mund pëse së ndaj qimë, pëse më i mirë se unë është? Pra, sigur edhe me dhënë me, nuk ishe për t'i bo zemë në faq dashur asa që i bo një feja e Allahu Gjelle Gjelalu. Tek Imam Bukhariu, tregohet hadithi i vërtet, se një dit ishin bletë sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam, Bilalim, Rabah, Abu Dherri, në prezencë të Halid ibn Walidit. Edhe diskutoshin për çështjet e luftës. Derisa në një moment foli Bilal, radhiyallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, dhe Abu Dherri i thotë, "Ibn Sauda, u bën atij thotë i biri Zezakës sot më ndalon me një." Patën një diskutim, patën një kapje me njëri tjetrin aty. Si duket u vrit Zoti dhe shajti nga preardhja e shajtit nga nona, që ku kishte nona aty me shajtit, që ku kishte ngjyra Bilalit radhiyallahu anhu. U mërzit shumë Bilalit, nuk e pajti dot. Unë ja kam thënë edhe herë tjetër edhe përsëris, masë për shumë kur shaj një ke rruga hajtë, se aje është gjahile, kështu për kur shaj më stëmonë është të rëndë të vaj. Edhe Bilalit i rinë bindu këshë një shumë edhe nga gjahile, po kur ja tha i vaj i vetë që falet me të në kram gjami, aty i dhim të shpirti shumë edhe i dhim të zemra, dhe tha vallaj, tha dhe ikin e profetë sa zemë. A je zjetë të punë. Për e mori veshë të punë, Allahu të mërzit shumë, e thirje Bubekr, e thirje Ebu Dherri, thot nuk e dhja Maktheu as Maktheu Selamit. Ebu Dherri ishte njeri me thinja në mjekën edhe në kokë, edhe profetis sallallahu alaihi wasallam i thot, ja e ba dherë, e a jërë të gubi umbi, a e shajtë dhe të në nona dhe, je buri vjetër, thot si e bu në këtë punë, a je musliman, a qa je? U
Unë thotë kam kaq vjet që du me mbjell të zemrat e besimtarëve dashurinë dhe harmoninë, nuk ka raca, nuk ka prejardhje, nuk ka ngjyra, nuk ka pasuri, nuk ka kështu, kurse ti do me shkatru këtë me i ditë të njerëzit më dapër, të njerëzit më të devoqët, të njerëzit më të mirë, të njerëzit që kanë sakrifiku më shumë për Allahun edhe më shumë për Islamin, thotë, ku shkon vlerat, ku shkoi Islami. Atëherë, i thotë, i dërgumi Allahut, thotë, për njerëzit të përpara kur kështu u shashin në nona, thotë, ku në konfliktosh mirë këtë. Atëherë i thotë, inë në kemë unë t'i ke gjahilije. Thotë, ti akoma, thotë, kënë zemër, thotë, sjellje, thotë, periudës para Islame, ignorancës para Islame. O i dërgumi Allahut, thotë, më respektoj qik moshën, thotë, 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 me thinja, thotë, në kokën, thotë, të më thush këshu. I herdi zorë, i herdi shumë ronë, po, thotë, ti thotë, ke gjahilije të akoma në zemër, thotë, ke ignorancë para Islame në zemër akoma. Qa poni e budherni? Tha vallaj, tha e dim se si ta shkrytë të punë, thotë, sepse i pas kam hynë hak Bilalit radiallahu. Shkoj, kesh një ati, unë i kokëm tokë, që asë njoni prej nesh nuk e bosët, për qa për i lafë, sot për shumë dhe dhe dhvijelit, rrjepit, sot për shumë dhe dhe mundet të dhynë, të prekin njerë, Zotin a faljën, për Zotin Allahun a faljën. Përkujtoj edhe vetë ti me rralpare dhe gjithë vezit, sot bëjnë gjithë do me gjithë gjonët, edhe njeri për shumë me të thonë ma bëha, dhe së ta thotë, subhana, dhe thotë, po deshe ma bëha, po deshe mos ma bëha, vallaj, duhet me qenë zemërmutë dhe duhet me qenë blazer, ashtu si shtonë Allah u Gjeleshan. Për në dryshtë të ngini ben ditën e gjykimit. E Bilali, se i thotë, vuni komën, vuni atër kokën në tokë, dhe thotë, më shkinë, thotë, me komë, thotë, ke faqa tjetër, që të ma bësh Allah, dhe thotë, jo, Allah im, thotë. Ngrejo, thotë, se nuk mund të bëj një musliman, pra, daj një muslimani këtë gjokë. Gjithashtu tek Imam Bukhariu, të regohet një hadith tjetër me pas se sa i buti ishte profeti sallallahu alaihi wasallam, sa i dashur me njerëzit në vlezë musliman. Thotë kishte vesh i dërgumi Allahu, thotë një burde, dhe më thonë një tip gjype, robë në gjëranije. E kishte vesh, thotë, ishte e trash, deri sa duke që ndru, thotë, vjen një e arabi, beduin. E kap, thotë, e shtërëngoh fort nga robë, nga fytit, deri sa, thotë, e shtërëngoj e vunin si kletë dërgumin Allah, e kapi, fort. Imaginohë, nga zonat, do nësi malësore, që janë të fort, të fëqishët. E thotë, ja, Muhammed, i thotë, o, Muhammed, thotë. Mjep nga pasuria që ka dhonë Allah, jo nga pasuria që e ke prej babës statë dhe asë prej nonës statë. Vunë si kletë edhe sahabët e tjerë. E profetis e sallallahu alaihi wasallam qaboni. Në prezencë njerëzve, ja, si në me ardhë dikush, me më kapë më të shimë. Qa boni? Ku shkoj autoriteti i profetësis? Shpallja që i zbriste prej Allah. Ishte udhejsia dhe imami dhe komandanti. Dhe gjitha të tonë. Atire të boshin që t'i thotë me njërën të meshej, kapi që këtë. Ku dha ne? Ke nga tru adresa, dha imë, se si po profetja e sëratës në të tonë. Busjesh i dërgumi Allahot, edhe i tha, a i knaqë të Allah im, me të busjesh një këtë, dhe i sa i knaqë duke i dhonë, nga pasuria që i kështë dhonë, Allahu Gjeleshanë. Ky ishte i dërguari i Allahot. Pra ndaj, majni me një hadith shumë të madhë, edhe duhet mos ta harrojmë kur. La të duhullu lë gjennë të harta atë uminë. Asë njoni nuk mund t'ju në gjennë dhe i sa të besojë. Nuk ka pa besimtarë edhe mos besimtarë që t'ju në gjennë. Vela tu'minu hatta të habu, edhe nuk do t'jeni besimtar, nuk do t'besoni, nuk do t'bojni besimtar, kompletum, deri sa duheni me njëri tjetrin, se dashuria për muslimanin është prej besimit. Të janë tekstet fetare dhe fjallet e profetit a.s. A t'ju tregoj, thot, profetit a.s. si është toni dashuri për njëri tjetrin, që t'ju një samo përpara dhe samo shpejt në gjenet edhe në gradat për t'larta, efshu selamet për një, shpërdani selamin, mi disush, kaloke muslimani, jebi selamet. Se vaba është, mirësi është, mbil dashuri edhe përcim, mirësi edhe harmoni, mos e pengo, kur selamin për vllajin muslimani. Gjithashtu, historia njivet me personin i cili, tre herë thotë profesa sërëm që do të vinë gjami, edhe do tjetë prej banorve të gjenetit, dhe i sa, Abdullah ibn Amri i shkon atë i shpi me bujt
se sa herë që hyjte në xhami ishte me shenja të abdesit, sa kishte marrë abdes, i rrinte ujë nga mjekra dhe nga durrët. Ai nuk ishte as Abu Bekri, as Omeri, as Osmani, as Aliu, nuk ishte nga ato që nifën, as dietë për gëzimin me xhenet, nuk ishte nga sahabët e mëdhej, as Abdullah ibn Abbas, as Abdullah ibn Mesud, as Anas ibn Malik, nuk ishin ato të që ne i njohim për herët në Hurere. Po ishte dikush që se nifte kush. Pra njëri i thjesht vite u falte xhami ikte. Tre herë dëshmoi profeti sa sa ky do të jetë banori i xhenetit. Abdullah ibn Amri direkt i shkoi me i bujt në xhami me pa çapo ky njeri. Po fare pas tre ditëve nuk pa se botën ai jot veçan. Thotë vllai im thotë, as nuk pash më u fal shumë notën, as nuk pash më agjëruar shumë gjithë ditën. Çaj e duke bëhet se profeti sallallahu alaihi wasallam për ty ka thonë kështu. A thotë, qofse ka në i vepër që unë e bëj, thot, ose që mund t'a bëj, mund t'jetë kjo, thot. Unë thot, sa herë që shkoj, thot, krevat, thot, darke, thot, flej i qenë, thot, se nuk kam as mashtri, e as zili, e as mirë, edhe jakon bëhë halal, qitë në Simon, thot. Jakon bëhë halal, edhe nuk i kon bëhë as njonit keq, edhe që ka bëhë keq, pra, jakon falë për hirtë Allahu, gjellë e gjellë. El muslimu, ehu el muslim, muslimani është laj muslimanit, la jëghlimuhu, Vela ju se limuhu, nuk i banë pa drejtësia ti, dhe asë nuk e dërëzohet kja armiku. Muslimani, është laj muslimanit, transmitimi imam muslimit, nuk i banë pa drejtësia ti, nuk e përqmonë atë, nuk e përqmonë muslimanin shumë e rëndësishme, dhe asë nuk e nëmlefson muslimanin, e tëkua ha una, dhe voçmëria është këtu, thotë profesa sëmë, dhe ka tregu me gishtë pra në zemën, dhe voçmëria është këtu, po, ajo, me vepra tregohet. Qa devoqëmëri është, kur ti muslimonët, mëno është me shkejtë. Kur ti muslimonët, i hynë hapë. Kur ti muslimonët, nuk e logarit farë. Nërkoj që aji mund tjetë i dashëri, i Allahot, e ty Allahot Gjeleshanu të ka urdhëru që ti ta dush muslimanit, minimumi mos i bodonë. Sepse vazhdimi hadithit u lajim është, mi afton si e keqe, si shërë për një musliman. Sikur mos këta si keqe tjetër, është i kullum nga gjitha anë. Mi afton si e keqe që të mori dënimin e Allahu, që t'i bëjt dom një muslimani pra, ose që t'a përqmoj, të njah tjere e khabur muslim, t'a përqmoj një musliman me qdo dhe i formë. I gjithë muslimani është i shenjë, gjarku ti, pasuria ti, nderi ti. Atëhere, unë për ju them edhe një hadith tjetër, që t'a këthjëllëm edhe i qikë qështjen se povim drejt punit të mësimit që t'a mbyllim me lejnë Allahu që le shanë. Profeti Ali Salatu e Selam thot, si që transmetohet nga Abdullah ibn Omeri radiallahu anhuma, thot, e kam pa të dërguar hina Allahut, i cili bënd të talaf rrëth qabës, edhe shifte qabën, e madhush me kush ka qenë qabë, e ka pa qa madhështi e ka. A mund të thush i fjallë keqe për qabën, a mund të menosh i gjotë keqe për qabën, kur hyja të mrena direkt hapet shpirtje dhe zemrë, e i thot, ma e të jebëki, sa e mirë që je i drejtojt qabës, e sa e mirë është era jote, aroma jote o qabë, e gubotës kunitë, aromë profetë Ali Salatës, më mushtë e shpirti sa i të qabë, e ma, a, dhëmëki, e sa ma dështore jeti, e sa ma dështore shëjtëria jote, sa e ma dhe shëjtëria jote, vëllëdhi nefsu Muhammedin bjedihi, le hurmetu l'mukmini a dhëmu indë Allahi, hurmet e në minki. Edhe betohet në vazhdimin e hadithit, duke i folë qabës i thot, pasha të ndorën e cilit i majni me në mirë më saharoni, shenjtëria e muslimanit është më e madhe sa shenjtëria jote. Këtu të shizit që jemi neve, me uquna njoni, nuk po dhe me shem qabën, nuk subhanë Allah, nuk dëlejmë fjalë pa e malku, nuk dëlejmë fjalë, mundet edhe ta luftojmë, nuk e zeveni robin me pa në një duke i vonë kazmën qabës nuk grejë, direk dhe i këta lujë, pëse se është gjohë e shenjë për ne, është gjamië e parë to, është veni që ne drejtojmë i falim namazin, një namaz është një që një namaz atje. Pa mirë atëhere, profetis e Allah dhe lesën, po kur në shëf neve, kur në thot neve që shenjtëria besitarit është mërë madhës sa shenjtëria qabës, herë një nga ta rokin i punët, po me i vonë kazmën i muslimanit, s'ka rokin e mshkite. Vazhdoje, nuk zemra. Pse? Sepse akoma neve nuk kemi kuptu islamin të akoma, nuk kemi kuptu se si duhet me qenë vlajnë dhe vlajnë. Qofse shak qabën, qa i thuet ati që shak qabën? E, po me shak muslimoni nuk ka problem, vetëm qabën mos e shak.
ndërkohë që meshajt muslimanin është më e rëndë se sa meshajt qabe. Këto janë hadithet e profetit s.a.s. Gjithashtu kjo transmetohet edhe nga Abdullah ibn Umair që e ka pas vepru këtë gjë domethënë. O vlezër të nderuar, profeti sallallahu alaihi wasallam na thot neve nuk beson askush për jush me besim të plotë, nuk e plotson besimin e tij, nuk është grada më të lartë të besimit, derisa të përfaqësohet tjetri të profetë. Siç e don të mirën për veten tënde, ashtu duhet ta duash edhe për vllajt tënd. E mbyll me lejen e Allahut që lëshon në sot me një histori të fundit. Abdullah ibn Abbasi një ditë duke qenë diku, duke kalu diku, e shan një e Arabi. Pra një beduin. Kur thuhet beduin, për gjithësi dhe me thonë, tregohet kështu beduin, specifikohet, sepse ato që janë zonat më thella, e ka një qik kapacitetin edhe më të vogël, edhe kulturën më të vogël, edhe janë njerëz dhe me thonë që i shnejn lafet masë pa më të mirë. Atëhera, Abdullah ibn Abbas, e një gjoj, edhe i thotë, o vllai im, i thotë, se ishte musliman, normalisht nuk ishte kafir. O vllai im, i thot, subhanallah, thot, si mundesh ti thot të mshashëm, më thot. Ndërkohë që unë thot, besoj se i kam tre gjona, thot, tre cilësi, si çka cilësish kishte Abdullah ibn Abbas. Edhe me çka gjonash, po i tregon te kit sa do më thon se që jam. Thot, wallahi, thot, pasha Allah, më thot. Pasha Allah, më dorën e cilit të shpirti im, thot. Nuk ka bo vakina i herë, thot, që të bëj shiu diku. Me i tokë, të dikujtë, të filanit ose i personit, vallaj vetëm se më ka bëjë që jefi. Me gjithse bereqeti i ka shkua ti, të dhe unë s'kam pas asë i lidhje, asë i pik lidhje, asë nga ardhë njërësia, asë e toke, asë zekatë, asë si gjë fare, asë e mjela, asë e kore. Nuk kam pas lidhje. Po kom pa i musliman që i ka shku marri me adhonë bereqeta, Allah më ka bëjë që jefi, po kështë duhet me qenë o vlezër. Shefi vla musliman që i heci punët mirë, që e një bërë Allahu, që ja bërë marë, po duhet në qelet zemra dhe shpirë, dhe rëndë të lilla, për zotë, falenderim Allahu, ti bëjmë du Allahu, ti ashtoj edhe më tepër edhe neve të ashtoj. Qa mund ti pse jebë Allahu mirësi t'i kujtë? Pase kush jetë ti që do me nda mirësi në Allahu, të ki i tako, ti si tako? A kemi neve këtë zemra, ose kemi këtë zemra? Ja bëjmë pyetje vetes tonë njerë. Sa Abdullah ibn Abbas e kishte, e kishte marë nga Muhammed Mustafa a.s. Sa ishte njeri i madh që i mësote këtë gjonë. E dyta thot, vallahi thot, nuk kam një gjuna i herë s'ka po vakit një gjë, thot, që një gjukatës, të gjukoj me drejtësi, thot, ka ardhë dikush ka thonë që filan gjukatë gjukoj me drejtësi, vetëm se i kam po dua Allahu që Allahu ta forcoj, e ti api bereqetë dhe begatik pa pun, me gjithë unë nuk kam lidhje me të edhe nuk kam gjukuna i herë kja e. Sepse duj që e drejta tjetë me disë muslimanëve, sepse duj që njerëzit klasin drejtën edhe të hecin me drejtën. Po kështu duhet me dashë edhe neve që të heci e drejta midis muslimanëve. A e ke këtë cilësi, apo se ke këtë cilësi? Vllai. Dhe e drejta thot, vallahi thot, nuk më ka dhonë Allahu në i herë, thot, s'ka bova kitë të më zbuloj një kuptim për një ajet të Kuranit, mu thot, jam mrekullu me të, jam knaqë, vetëm se kam dashë edhe vëzit e mi ta kuptojnë këtë. Ka në një që mësona i gjurë, pa ke ma për vete, ta di vetëm unë mos ta di tjerë. Pëso kështu, subhanallah, le ta mëse të tjerë, ta të knoj shpirti të tjerë. Ti knoj që të shpirti edhe tjerëve. Ti knoj që të zemra edhe tjerëve. Me fejnë Allah, me librin Allah, le ti mushet shpirti. Atëherë, thot, unë i kam të të recilësi, thot, që du të mirën për tjerë, thot, ti mund më shashë. U e gjithë drejtën, thot, se nuk mund të shahë një person, pra si puna ime që i do të mirën tjerëve edhe do të drejtën për tjerë. Ndërsa, Muhammed ibn Sirini transmetohet se kur shkote në shtrat Muhammed ibn Sirini, që ishte për tabiinve, kur shkote për levatin e ti, u shtritë dhe thote, mas i lecote kur vallahu, feleku, nasin, edhe shkute krevatin, thote, Allahu me ufirë një men shetënë, u ali men talemen, u ali men sepën, Allahu me ufirë një men fale, tali kebimin e muslimin. O Zotë, pra vodhe dua, para se të mjullë të veprët e ditë natës ti të më thonë, para se me plejtë gjumë. O Zotë, thote, të lutën, fali ato që mund më kënë shamë, fali ato që mund më kënë bo patrecimë, fali ato që mund të më kënë ofendu mu, fali, thotë, të gjithë ato musliman që mund kënë bo diçka të imri, o Allah. Edhe po ju themi gjë, o plejtësim,
që kështu fitohet falja Allahut Xhelaluhu. Ato cilët falim, i falë Allahu, ato cilët mëshirojnë, i mëshirë Allahu. Dikush më ka pas përqy, dikush se qa bode, i bode dua Allahut edhe vetmin e vet, edhe i thotë, o Zoti im, thotë, ato cilët më kanë bërë dëm ose më kanë shajtë, nuk e din tash, nuk pa e një gjojnë duan time. Po unë, Allah, ja kom bërë halal aty në gjithë, edhe lutem edhe ty t'i falësh, po të më falësh edhe më bashkë me to. Unë pra e jap halalikun tim, o Zot, sepse kam shprejese dhe du që të më falësh, të kështu fitohet falja halal që e shanë. Duke e bërë halal më sëmë, edhe duke qeni dashur, edhe duke qeni, pra, tolerant, duke qenë njëri i mëshirëshëm në muslimanët edhe me besimtarët. E lusë Allahum që në shamën që neve të në fali dhe në mëshiroj, e lusë Allahum që në gjelalu mu që neve të në bashkoj, e lusë Allahum që në shamën që neve të në bojt të kuptojmë fejnë ti, të kuptojmë ajetët, të kuptojmë hadithët, të shumësish duhet të dhejmë praktisat në në gjithë kemi mangësi dhe kemi dopsi, pra ne edhe rime dhe ullemi për njëri tjetëri që të përkujtëm, që të plëcojemi sa të kemi mundësi me lejnë Allah, Zotë në forcovë. Vësallë Allah, ala Sejidina Muhammed, do të vazhdem me këto tema, inshallah, qdo të intën bas namaz të jacizë, shkurti mirështë, Zotë jo të rovët dhe Zotë jo shkurti.